Zinedine Zidane do të jetë trajneri i Francës duke filluar nga 1 janar i vitit 2023. Tekniku francez nuk ka trajnuar një ekip që nga maj i vitit 2021, kur përfundoi aventurën e tij në kryet e Real Madrid. Kështu media spanjolle thonë se Zidane do të plotësoj ëndrën për të drejtuar kombin e tij. Zidane është folur shumë se do të jetë në kryet e Francës, dhe tashmë që afrohet janari bëhet akoma edhe më e zhurmshme fjala se ai do të drejtoj kombin e tij në trofe të ardhshëm.